Jesu, ec, ec, ec. Pse hin n'shpi t'hujti pa të po kërkush? Ha? Po se nuk bona. Qysh se nuk bona, ti pi teprojshe qështu atë ditë erdhe m'i rrue 10 herë. Shumë i halit ishe. Po hajt se po shkoj, veç lëshom, se nuk vi mo. Me të lëshu po lëshoj edhe mu kurrë mu zu këtu, a more vesh? Po lëshom. Ec. Fëmija i halit. Te djalë, nalu pak. Po vjen një në për u bërë. Që i të thonë Lirim? Po, po kërkan nuk e kam shok. Kërkan nuk e ki shok? E po do me lu me së As menja mos shkon. A more vesh? Qysh e ki emrin? Bardh, e ti, qysh e ki? Lirim. A ki telefon? Po, kam. Po po vjen lujna pra me telefona. Nuk muj me lu, se kam me ecë, kam me shit do hekra. Vi naj ditë tjetër. Hajt, ditën e mirë e bofshit. Ditën e mirë edhe mu mos shkona bërë, a more vesh? Djali jam. Nuk ban me lujt me ton bre, se shumë i halit, e ti si asi djali, ti je ma i urtë.